Deklarata e forte e kreut të SPAK, Ilir Meta është nën hetim ja detajet. Kreu i SPAK Erben Kraja deklaroi në një intervistë se kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta është nën hetim për dosjet që janë dorëzuar për financimet në parti. Po, janë çështje nën hetim, vazhdojnë hetimet edhe për to. Janë disa çështje që lidhen me financimet e partisë dhe lobimin. Nuk mund të them më tepër, janë nën hetim. Ne po hetojmë faktet, se kush do dal përgjegjës është histori e timit u shpreh Kraja. Gjatë intervistës ai nënvizoi se në asnjë moment nuk kanë marrë ndonjë udhëzim nga ndërkombëtarët për ndonjë çështje të caktuar. Sipas Krajës, prokurorët janë të pavarur në vendimarrje për çështjet që kanë nën hetim.